Hai, mai ru. Hai. Po mi mai punesh, po vesh, sa dole mai punesh me pi kafe me. E hosa këtë nipin edhe thash pa pi kafe me te pati. Po mirë dhe mirë, he, po qa, qa ke mai? Po tonë mai i kam kry, moj, tonë, tonë. He? Po i kam qipër edhe qenit, edhe pullave, edhe micave i kam dhonë atë copën që i ke lonë aty. I kam po moj tonë a punë, moj punesh. Po është këtë nipin edhe tha, hajde dolim. Po i të me i drejse s'kam i klerë, po i të te odi kafe, me i kam shku me atë nipin, me astritin, moj. Aja astriti, adin e i vogli, i shfrit pak tesh. He? Po mirë, moj, mirë, tesh pa i bajpol, tonë atë atesh atë që mi ke lonë, ti, tonë atë tesh pa i bajpol. Si gjithmonë me që i baj palë dhe baj baj pre palë. Ata pa lof, i kam fut aty në mashinë, mashinë teshesh, edhe të baj loj masë nëjtë. Ate shpje me vërë, një me se ka zhjem të me përnesh, ka zhjem dhe të pa më shruajnë dhe në sepë të të prit pak. Pa hajde, hajde kur të mund, hajde, hajde se të shpa i kry. Hajde, në një se ha, se hartë njipi. Ate përnesh, hajde po, zëtë një njënë. Hema ju të me të mësë. Hema vërdoj. Hema vërdoj. A, do, nuk po afrohme. Ka dalë, ja, mas më afra. He? Mas më afra, doj se nuk i dihet atit. Ma mirë të rrim lerë, ka di shtu për, se që da me kenë, thuj më së nëjë që një pi ja boni doj, se nuk kam qef ashtu, a ku men. Ja i përdoj, mas kesh ka se vetë, se doj ish burë, se gjenë gjo. Jam burë. Si vjen goha, bro, he? Një kinezi vogële atje, teshet që unë e ti, tesh së mund në mu morë nërgë njeni me tjetër. Mirë më si mërë në nërgë me ata që duhet. Pa, më një të dash, në dash. Po, të isha ja. Po, si e daj? Mirë më daj. A i mirë? Po, te mirë. Më shnat? Pa, ishtë të mërë, si të shpija. Tu i qodru, tu i pretru, tu i palis, besa. Pa, e. Se duhet edhe mi palis. Pa, shane, punëtori. Edhe, ka i herë, mërëm, bëj një mërë atë, jam tu i do, du me bo mërë, edhe më do për ati djallit babs, më do krejt. Mërë pa dhe ti. Mërë pa dhe ti. Mërë pa dhe ti. Ja, asë i sam nuk duhet. Punë të rimorë i daj. Pasha ne, po, zhip se s'kam gjo, ty mërë burë, unë kam me të marë me punë boshe. Po si mërë me gjo ka dajat, pa se nuk ish mirë, ma. Adin që thujnë, bo me gjo ka dajat. He, edin ti. Di që thujnë, i parot dhe me ka. A, jo. Në dhe me këtë ka bo, këtë ka bo, pa kam rotin e fort dhe me kënë. Da me vera gjitë, do nga më vardoj. Ja, ma, se mirë, mirë që qërë pa. Dhe i tesh. Pa, mirë, ma, që pa vanoj të akonobar, ma, si me arë prej t'i varë, di tonë nga tërkohë. Kaj, bu dhe veta më vardoj edhe ti tërkohë. Hajde, më lej shalan, ma, bu me. Mirë dita. Mirë dita. Që këni qenë me edhe i gotë kisi alonësh, i bjene është të mirë. Mu ma bje një kafe të furë, është si jam unë. Në shola është del kafje si jetë e dojë. Në shola, pa dhe më është të dojë, dhe me kësi me lojnë më dojë. Vjerë, që i qërë për po. Po ti ku i e më dojë se s'kam po. Qërë më dojë një kështë të me punë boshe të umorë, ma te për se sa me punë të menë që me të ndërë. Asë si farë punë hajri që Qoje daj se s'ma... Ne, pa se gruja ish për bopa, se s'pa i kod në bopa. Në gjemë u mami e qoje daj se nuk i dihe. E? Ja që u thut jam? E. Hajtë se pa ja qaj, bro. Ando. E, aty naj me nipin maj, me titin si të arës me daj. Selam për një. E, selam pa të balë, pa të balë selam. E, po. Pa të të. Një maj për një është pa ve. Pa ve, dhe, e, se. Allë është një gjakë tu që pa të thëmë. Bëllirin ma e dhe se nuk lohajnë endë me ujtë ftoftë, a mërë veshtë. Edhe daj... Si daja i shala i e burti. Me të mira. Ajtë me. Ju bo E, daj. Dreqit, ahoj. I ta kafe ti pagushe, bare më zihune, ha?